Mund dalin në njëri e thotë, "Jo, unë fyem se dëgjoj ezanin 5 herë në ditë." Do, çfarë kuptimi? Unë s'kam lidhje me ezanin, mund thotë në njëri. Do, po ne fyet ai. Ne do të respektojmë muslimanët, që e kanë ritual të tyre, edhe është liria e besimit dhe duhet ta respektojmë këtë gjë, do. Çfarë duhet themi ne atyre? Kështu që unë përsërisë dhe njëra, liria e shprehjes është bashkë me demokracinë, bashkë me të drejtat e njerëzit, apo edhe një vlerë tjetër tani, janë gjëra të panegocueshme. Dhe nuk është se janë shpikur në moment të caktuar, apo si shpikin profetët librat apo gjërat e tyre. Janë konkluzion i përpjekjeve që kanë vazhduar me shekuj, dhe për të arritur këtu është kaluar nëpër inkuizicione, është kaluar nëpër gjuetë shtrigësh, pra ka pas sakrifica, janë djegur në furrën e druve, në tufën e druve, janë djegur dhe shkencëtar të rëndësishëm, pra ka pas sakrifica të mëdha për të arritur te e drejta për të thonë mendimin tënd ashtu si ti e mendon, dhe kjo duhet të jetë e panegocueshme.